Në Shqipëri, Ministri I Shtetit për Marrëdhëniet me Parlamentin, Ilirian Celibashi, tha sot se shumica dëshiron të pres opozitën për kryerjen e reformës administrativo-territoriale, por kjo pritje nuk mund të zgjas pa fund, tha ai, duke nënvizuar rëndësin e kryerjes së saj. Ndërkohë përfaqësues ndërkombëtar dhe vendas theksojnë nevojën që kjo reformë të realizohet me konsensusin e palëve. Opozita deri më tani ka refuzuar të bëhet pjesë duke qenë se sipas saj shumica duhet t'ia prova të qarta se I respekton kompromiset. Korrespondenti ynë Armand Mero njofton nga Tirana. Javën e shkuar Parlamenti Shqiptar miratoi emrat e anëtarëve të majtë në Komisionin e Reformës Administrativo-Territoriale. Opozita nuk paraqiti asnjë për vendet që I takojnë asaj. E djatha ka vënë disa kushte që si pasaj do të rikthenin besimin e humbur të konsensusi politik, duke qënë se e majta si shkëmgula jo ka treguar se I ka rënë me shkel marrëveshjeve të përbashkëta. Ministri I Shtetit për Marrëdhëniet me Parlamentin, Ilirian Celibashi, tha sot dhe njëherë se opozitës janë ofruar të gjitha kushtet për të qenë e barabartë në komisionin dypartiak. Janë të gjitha garancitë për opozitën për të qenë jo formalisht pjesëmarrëse në këtë komision, por edhe për të dhënë kontributet e veta në këtë komision. Në fund të fundit, ajo çfarë është e rëndësishme është produkti dhe jam I sigurt që edhe për cilësinë e produktit të këtij komisioni ne do të gjejmë konsensus me opozitën. Shumica deklaron se dëshiron të pres opozitën, por jo në pafundësi, në vizoi sot zoti Celibashi. Pritja do të jetë e arsyeshme patjetër, sepse në fund fundit është e rëndësishme që ky proces të ketë një produkt dhe përderisa edhe vetë opozita nuk ka ndonjë pretendim në lidhje me produktin, besoj që nuk ka asnjë arsye që edhe ne të presim pafundësisht. Në gjendjen aktuale, Komisioni I Reformës nuk mund të bëjë asnjë hap përpara, duke qenë se parashikon një përfaqësim të barabartë në numër 8-8 mes palëve, pra ka praktikisht të pamundur të marrë çfarëdo lloj vendimi. Thirrjet për nevojën e një konsensusi për këtë çështje po vazhdojnë të vinë nga faktorë vendas dhe ndërkombëtar. Sot sërish ambasadori I delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, Etore Seku, I nënvizoi këtë moment. It's very important for every reform. Është shumë e rëndësishme për çdo reformë që të miratohet përmes një procesi dialogu mes të gjitha palëve të përfshira. Dialogue by all the parties involved. Reforma administrative është e lidhur ngushtësisht edhe me reformën zgjedhore për garën për pushtetin vendor të vitit të ardhshëm. Koalicioni I vëzhguesve vendas përmes një deklarate vuri sot në dukje se afatet kohore janë të ngushta, ndërkohë që sipas tyre një reformë administrative e plotë dhe qëndrueshme kërkon domosdoshmërisht bashkëpunimin e të gjithë aktorëve politik, grupeve të interesit dhe të vetë qytetarëve. Për zonën e Amerikës, Armand Mero, Tirana.